83 asete në vlerë 16 milion euro janë sekuestruar në 6 muajt e parë të këtij viti. Kryeshefi ekzekutiv i Agjencisë për administrimin e pasurive të konfiskuara, Rahim Rama, tha se gjykatat janë duke rritur numrin e rasteve të konfiskimit. Kosova, këtë vit që për përmbyllëm, ka dalë me statistika në shumë më të mirë se sa vitet e kaluara në kushtin e konfiskimit dhe sekuestrimit. Dhe këto të dhëna i kemi dhënë në raportin e përgjithshëm për liberacion të vitit. Do të propozojmë që rritë të themelohet një komision ndërqeveritar për ripërdorimin e asetit të konfiskuar për nevojat e institucionit të Kosovës. Me të gjithë jemi të vetëdijshëm se kemi mungesë të kapacitetit teknike për vazhdimin e punës tonë të marrë për bazë se projekti i Kosovës nuk është në nivelin e duhur dhe ka shkurtime bugjetore në këtë fushë. Ndërsa zëvendës drejtori i projektit Andrea D'Angelo tha se në vitin 2014 problemi ishte faza e mbledhjes së dhënave dhe se situatën ngjashme kanë edhe këtë vit. Në vitin 2015 kemi një situatë ngjashme duke pasur parasysh se po ju afrohemi vetëm 6 mujorit e parë. Po flasim për 16 milion euro vlerësim, mirë po prej të cilave 40.000 janë ende duke pritur vendimin. Si që mund të shihni, vlera më e madhe e këtyre në vitin 2015 është tek ngrirjet. Në këtë tryezë në cilën u diskutua për shfrytëzimin aseteve të cilat burojnë nga vepra penale e krimit të organizuar, u tha se Kosova e ka mundësinë ligjore që të ndjekë shembullin e Italisë.